Kanuar të parët e po del që Ramiz Ladrovci, Gazmend Muaxheri, Bekim Jashari e Agim Bahtiri të jenë edhe ndër të paktit kryetar komunash që ju përgjigjen ftesës së Ministrisë së Pushtetit Lokal. E për ta diskutuar raportin e vitit 2017 për komunat, nuk kanë ardhur as të gjithë folësit e paraparë në agjendë. Bile këtu nuk u pa as kryetari i Asociacionit të Komunave, njëherit kryetari Podujevës Agim Veliu. Në vend të një koqirit ministrit të MAPL-s Ivan Todosjevic, fjallën e mori zëvendësi i tij Beqir Fejzullahu. Flet për punën, angazhimin, sukseset, sfidat dhe problemet e veçërisës lokale në Kosovë. Ndërsa sekretarja e përgjithshme e ministrisë Rozafa Ukimiraj, e cila i shtjelloi të dhënat rreth raportit, vlersoi se puna e komunave po shënon progres nga viti në vit. Si shembull, përmendi plotësimin e kushteve evropiane nga qeverisja lokale. 67% e obligimeve nga agjenda evropiane për komunat janë realizuar. Por, pati edhe kritika. Ka pasur raste kur komunat nuk i kanë rishqyrtuar aktet në afatin 30 ditor. E kemi proceduar tek Ministria e Drejtësisë dhe kemi filluar një proces gjyqësor. E këtu, vetë zyrtarëve të ministrisë nuk foli as një përfaqësues komune. Se s'ka, ju faleminderit. MAPL ka paraparë edhe grante për komunat me performancën më të mirë, që këtë vit kapin shumën 950.000 euro, të cilat fituesve u ndahen në qershor. Ndërkaq, në bashkëpunim me Demosin Zviceran, ndihmë komunave do t'u jepet 9 milion euro.